Përshëndetje të dashur shikues të radio televizionit Alpse. Në intervista speciale, sot kemi të ftuar Fatos Durmishtin, specialist i sjelljeve njerëzore. Mirë se erdhe, Fatos. Mirë se jeta, falendir për ftesën. Kush është dhe nga vjen Fatosi? Unë jam Fatos Durmishti, jam i lindur në Stanos Tullt, komunës Dushtris. Momentalisht jetoj në Linköping, Suedi. Kur erdhët në Suedi, Fatos? Kam marrë, kur i kam pas 11 vjetë, me 16 qërëshorë, bëhë 20 vjetë që i vaj në Suedi. Qëka kujton nga fëmijëria jote në Kosovë? Nga fëmijëria ime në Kosovë, pa kam kujtimet mira dhe tiksia. Kujtimet e mira i kam me gjirin familjarët në gusht, me kusherint, me dajt. Ndërsta pjesë negative është lufta. Luftën e kom përjetu atje. Nga fëmijëria pozitive, ona pozitive, kemi pas një dashuri ma të ngrohtë me zveti, kemi kalu ma mirë. Ndërsa gana negativa është e lufta, përjetimi luftës, gjanat ndryshme gjatë luftës. Qëka kujton në Suedi në ditë të para, si 11 vjeçar? Fillimisht na kemi ardhë në Ånge, është në verit Suedis, ose në mes Suedis, një qytet mes Östersundit dhe Sundsvallit. Qëka kujtoj nga atje është kur kemi ardhë ne, kemi pas pak vështirë, kemi ardhë nga lufta, kemi pas përjetime të randa. Nërsa ana pozitive ka qenë që kemi pas një siguri. Dhe ato ka qenë pak e vështirë në fillim, nuk i kemi ditë gjuhën, nuk i kemi ditë si cilëm. Sepse në fillim, kër kemi ardhë atje, e moj menë që dikon rreth orës, mas orës 3 mëngjesit, atje ishte dritë. Linë të djeli heret, dhe ne delëshim të lushëm heret, ndoshta rreth orës 4 ishim jashtë, sepse nuk e dishim sa është ora, to ishtë për njeve dritë, dhe na kupto që në dritë kishëm qef të lozim. Se përbalu të ndryshimin e klimës? Paj, unë kom ardhë i ri dhe nuk e kom pas të vështirë më ambientu. Dhe nuk e kom pas vështirë, kanë e lehtë. Krahasim me ata që kanë normat më shumë, prindrit, gjyshi e të tjertë. A dhe Fatos, cilë është puna jote momentale? Momentalisht punoj në komunën e Vestervikut, në jentin e shërbimeve sociale, në familjen Heten. Ato jam që nga janari, maherët kom punuën në komunën Oskarshamit, edhe ato në jentin e shërbimeve sociale me refugjat. Specialist i sjelljeve njerëzore. Po. Na përshkruaj pak më shumë, sepse një drejtimi i tillë në Kosovë dhe Shqipëri nuk ekziston. Apo ndoshta edhe ekziston, po unë nuk e di. Jo, nuk e besoj që ekziston, mirë po qaj ngjohet më shumë të është në qofë si je sociolog. I përshtatet pak më shumë, ose i ngjohet më shumë. Cili është dallimi mes sociologit dhe socialistit të sjellje njerëzore? Po, sociologi ndoshta fokusohet më shumë në shoqërinë, ndërsa specialisti fokusohet më shumë në individin. Që ato kisha thonë që është dallimi më i madh. Sa shkollë duhet kryer për të ardhur deri te kjo punë ku ke ti? Unë kam kryer 3 vjet shkollë. Do të thonë duhet 3 vjet ose 180 po jena që ndjekën në fakultet për ta pasur një diplomë të kompletuar për me kryer këtë punë që e kryej unë tash. Të kthejmë edhe një herë rinisën të. Flisni rrjedhshëm shqip. Nga ruajtët këtë gjumë? Po, këtë e kam ruajtë falë familjarëve, falë prindurëve në radhë parë. Edhe kupto që i kam pas edhe familjarë tjerë, i kam pas agjallartë ofer, i kam pas këshërit ofer. Dhe komunikimi me styre ka që jenë gjithë mund gjuën Shqipë edhe për ata dhe i kam ruajtë. A këni vju edhe orën gjusë Shqipë? Po. Po, në fillim, sa jenë kanë refugjatë, kemë vju të më thonë të gjithë që jenë kanë zensë. Fillimisht e kemi pas në kamp mësusi si nën Kastratin. Pastaj, pas e kemi marrë lejen qëndrimit, kemi pas mësusi rejt Kastratin në Skarshan. Në punën tënde, punohet 8 orë punë? Po, 8 orë punë. Dhe me qëfar palë keni të bëni më shumë?
Momentalisht kam punë me rini dhe fëmi dhe familje cilët kam probleme me drogë. Momentalisht, në bazë të një ankete që është bërë, që Central Förbundet për Droger och Alkohol Upplysning, vrejhet ato që alkoholi konsumohet më pak, ndërsa droga më shumë. Dhe puna ime është që t'ju ndihmoj familjarve ose prindre dhe rinis që me një mënyrë apo tjetër ta hjekum këtë farë probleme që ekziston momentalisht në përgjithësi në Suedi. Kisha me të pytë kështu drejtë, në i rast të veçantë që kishti me u specifiku, me u vequ, dhe më tonë që ju e keni bërë që keni arrit qëllimin me e këthy një fëmi ose një grup në rrugë të drejtë? Po ka shumë raste sepse këto probleme që janë tash për tash janë probleme bëjë gjithë më dha. Dhe prindrit janë pak të shokumë, sepse këj problem shkon deri në fëmi që janë në klasën e 5. Dhe ata prind nuk kanë në qatë gjendje shukët që janë, nuk din që shme i trajtu. Dhe për mes nesh që punojmë në familjen Hetën Vestervik, ne i ndihmojmë, i këshilojmë dhe i udhëzojmë qysh me usilë për me përballu këtë problem. Qka kishe me ju sugjeru prinderve dhe njëkosisht edhe fëmive, të më tonë për me eliminu një problem të tjilë? Po në rend par është komunikimi, është duhet me pas një relacion të hapun me prind, si fëmi ju, si prindi. Më thonë prindi me fëmin dhe fëmija me prindin. Po që e pata atër e gjysa, ose thuesi e gjithë puna është e kryrë. Po shka nëse ka ardhë fëmija dhe një problem të tjilë? Nëse ka ardhë fëmija një problem të tjilë, nuk duhet me ba fëmin viktim. Është më rëndësi që fëmija nuk duhet me ba viktim. Sepse aj nuk i din që është cilët, nuk i din pasojat. Kështu që si prindë, duhet me ju gjindë ato dhe mos me viktimizu fëmijon, mirë po me uzu. Shka saksisht, Fatos? Qysh duhet me omarë saksisht me fëmijim? Sepse sigurisht të leshikusi është i interesum, ka ndoshta prej atyre prindërve që ka nevoj për një këshill adekuate. Po, në qëse të vjen një fëmi në shtëpi edhe të regon që ka konsumu drogë ose alkohol, mirë po që tash për tash është droga në trend, atër ti duhet më sjellë mirë, duhet mi të regu e pasojat cëllat sjellë alkoholi, cëllat sjellë droga, edhe droga, sidomos tash që është në trend, është kanabisi. Edhe kanabisi ka një përbëhet nga një land që quhet THC. Edhe THC-ja e bën njeriun, e bën, dhe më thonë, e që regullën total. Dhe më thonë, memoria të hupë, bashkë më agresiv, je i të regullumë total. Kështu që si prind, duhet me usilë mirë, duhet me i pritë mirë, duhet me i furë mirë, dhe duhet me pas një komunikim të hapun, edhe në atë mënyrë, besoj që i arrinë me i eliminu këto probleme. Po tjetëra Fatos, të ne shqiptarë dhe më tonë njëhet si fenomen që fëmija ngoron me bisedu me prindin, ose me i tregu prindit për domët që i ka bo. I ka bo vetës, apo i ka bo edhe në masë jashtë. Si mundet me kuptu prindi fëmijën e vetë që ka te kalu në një rrugë negative? Ne vim nga Kosova dhe dim që jemi konë shtypën. Dhe nga atje e kemi atëfar frigen. Mirë për këtu kër jemi të lirë i kemi gjitha mundësit për mi zhjetë tëna problemet. Dhe përmes kësaj liris, përmes kësaj, kësha thonë, kësaj mundësie për të zhjetë problemet, qëllës i tyre është me ka një hapun. Me ka një hapun dhe me pas një komunikim pozitiv, pa më varësisht se qëka ka ndodhë. Se qëka ka ndodhë, ato nuk më në këthen. Edhe njëherë po e ripërsërisë, nëse një fëmi ka bërë diçka, ka fillu alkoholin ose drogën, edhe prindi nuk është njëftum, në qëfar mënyre mundet me kuptu prindi që ai fëmi nuk është normal? Po, në qofë se është nga alkoholi, atë vrejt ka laj, në qofë se është nga droga, atë mundet mi pasje, zakonisht fëmija mbyllën e përdhoma,
kanë ndëgjeste ju normale dhe për mes atyne shumë shpejt më në me vre. Edhe kjo pak e vështirë, sepse sot fëmija sot në ditë sotit, do më thënë, po mbyllën edhe pa i përdor ato pa përdor atë pjesën negative, për shkak që mbyllën dikush në kompjuter, dikush në telefon, edhe për prindin është pak më vështirë me kontrollu fëmijën, sidomos në Suedi, ndoshta edhe në Evropë, sepse në Kosovë është pak më ndrysh. Po, qatë është qëllimi për me koni hapon, se tash na jem të jetu në botën internetit, tash do fëmi ka telefon ku mën më kysh në internet, ku do, dhe kur nuk mën me di si kush është mas ekranit. Dhe më thonë, qëllësi i këti negativiteti, më i më thonë, është komunikimi me prindërve dhe fëmive, një komunikimi hapon. Një komunikimi hapon, pa tjetër. Përveç që merrni me punë tuaj profesionale, ju jeni edhe muzikant. Po. Keni hobi muzikën? E kam hobi, po. Dhe me cilët yjet e estradës shqiptare keni bashkëpunuar? Po kam bashkëpunuar me Linda Hakën, me Merita Bonjakun, Vjollë Zbuqajn, Violeta Kajtazin, Shkurte Fezen, këtë nëse di me Shej Palijan. Këta janë... Në ndërvite, po me ndonë? Ndërvite, po. Që sa kohë ke që merrësh muzikë? Me muzikë mirëm, e kam pas interesin heret. Baba ka bo muzikë heret në Kosovë, dhe nga ato e kam marë, dhe më thonë, a i ka bo folklor, kam su qifterin, kur kam marë në Suedi, kam vazhdu dhe jam avansu, kam marë edhe me sinta. Cili është instrumente që ju përdojnë? Përdojnë, zakonisht me sinta, se a jam hymë punë mas shumë ti, mirë po edhe qifterin instrumentin tonë tradicionale adhërojshëm. Dhe më tonë, jeni instrumentalist edhe i qiftelis? Pa. Sa që sa ku merëni në Suedi me aktivitete muzikore? Në Suedi me aktivitete muzikore merë në dikun prej vitit 2010-2011 profesisht. Ma heret ku ju marë mirë, po ma shumë si hobi shpe, masane i jam avansu, i jam su ma mirë dhe kështu kam vazhdu. Dhe a keni bashkëpunu me shoqatat ndryshme shqiptare në Suedi? Po, kam bashkëpunu me shoqatat në Rshqipin, Nehë, Vekë, ndoshta në jemë në shoqatat që e kishë vlejt me përmend? Po, kësha cek shoqatat në Rshqipingut, se fëmë përqenë aktivitetet e tyre. Kanë aktivitete ku i nkuadrujnë fëmit shumë. Shoqatat Renica, po më ndonë? Apo Iliria? Iliria në Rshqipin. Përveç Iliris me Drenicën, shoqata e Drenicë, apo si ishte në Neshe? Po, edhe në Neshe, ato kam qenë festivalin që organizohen shoqata e tyne, boj, thuje që 6 vjetë e fundit regullisht boj ato muzikë. Qka, të ka shtu do më tonë me, nga një profesion i sociolog më i them të muzika, sepse janë dy gjërat ndryshme. Po, janë dy gjërat ndryshme, po unë besoj që mos t'ishtë mirë babi me muzikë më heret, nështë asone nuk isha mirë, kështu që interesi jem kalim nga aj. Dhe me thonë, aj është mirë me folklor më heret në Kosovë, dhe nga ato kalim interesi për muzikë dhe të konë. Ka këshme ju drejtu fëmijeve tonë në Suedi, po dhe mbarë fëmijeve tanë shqiptarë, cili kishtë me qenë sugjerime jëtë që të ndjekin rrugët e drejta dhe mos të eskalojnë në rrugët e gabume? Sugjerime im kishtë me qenë që këtu në Suedi kemë gjithat mundësit. Kemë mundësit për shkollim në randë parë dhe mundësit për punësim. Mirë po shkollimi është prioritet nëmër një. Kur kem gjitha këtë mundësit që nga ofruhen edhe krejt falas, atër duhet me shfridzu në maksimum. Edhe me sa e di, one jemi në rrugë drejt në shqiptarët nga shkollimi dhe shpresoj që në tarme ndo njëherë, këtë djeni edhe këtë përvoj pune që e marëm këtu, ta qëjmë edhe në Kosovë dhe ta shpendojmë edhe atje. Prej personave që i asistoni, ka pasë rrasë edhe të asistoni edhe në shqiptarë? Jo, jo. Dhe më tonë, deri me tane,
Si pas kemi pas. Jo, po tuaj po se po. Tuaj po. Tuaj dominoj. Mendimi juaj për radio televizionin e parë dhe të vetëm shqiptarë në Suedi, alpse? Është një emision shumë i qelluar dhe ndoshta i ka mungu, jo ndoshta, po i ka mungu shqiptarëve në Suedi, cili sjell shumë informim, lami të ndryshme, për fëmijë, për kulturë, kështu që ju përgëzoj dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit Fatos, faleminderit që ishit. Faleminderit. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashk, ishim me Fatos Durmishin, specialist i sjelljeve njerëzore. Natën e mirë dhe mirëpafshim në emisione tjera.